Mbroma të gjithëve dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shohim zhvillimet kryesore të ditës. Në 10 muaj financat kanë mbledhur 8 miliardë lekë më pak se plani. Në krahasim me 2017-ën, të ardhurat janë më të larta. Sipas të dhënave rezulton se janë mbledhur më pak para nga taksat mbi konsumin dhe më shumë nga fitimi i bizneseve. Arsyeja është edhe rënja e vlerës së euros. Ka shkuar në 15 numri i ndërtimeve që u shkatruan për projektin e Unazës së re. 2 ndërtime janë shkatruar në bashkëpunim me vetbanorët, ndërsa në zonën e sheshit Shqiponja situata u tensionua gjatë një aksioni, ndërsa protestat jo vetëm në Astir janë kthyer në aktivitetin kryesor të opozitës që po qëndron jashtë kuvendit. Zyra e hipotekës dhe legalizimeve pas një shkurti do të funksionojë si një vetme. Një ligj i vetëm është në kuvend dhe parashikohen në zgjidhjen për kthimin e pronave, legalizimet e ndërtimeve, tokat e 7501-shit dhe regjistrimi i të gjitha pronave. Nga 4.4 milion prona, 2.5 milion janë me probleme në regjistrim. Çdo vit 3000 vajza në Shqipëri nuk ndjekin mësimet në shkollë të mesme. Ato e mbyllin arsimimin e tyre me shkollën 9-vjeçare e shpesh e braktisin edhe atë për arsye që nga mungesa e kushteve me shkollat që ndodhen në larg banesave deri tek martesat në moshë të vogël. Tanja Fajon, eurodeputetja reportere për çështjen e liberalizimit të vizave, tha se Kosova e meriton heqjen e tyre. Ajo shprehur e zgënjur nga mungesa e vullnetit për liberalizim, ndërsa 22 eurodeputet me anë të një letre kërkojnë që të mos varritet më vendimi për Kosovën dhe vizat të hiqen. Protestuesit me jelek të verdhë në Francë fituan betejën me qeverinë. Kryeministri francez pezulloi për 6 muaj taksën e re mbi naftën. Për ditë të tëra, Parisi është kthyer në një shesh beteje mes protestuesve që kërkonin mosrritjen e çmimit të naftës dhe policisë. Në 10 muaj, financat kanë mbledhur 8 miliardë lekë më pak se plani. Në krahasim me 2017-ën, të ardhurat janë më të larta. Sipas të dhënave rezulton se janë mbledhur më pak para nga taksat mbi konsumin dhe më shumë nga fitimi i bizneseve. Arsyeja është edhe rënja e vlerës së euros. Të ardhurat në buxhet u rritën me 13.7 miliardë lekë për 10 mujorin krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, por në raport me planin që qeveria kishte parashikuar të mblidhte, ato janë 8 miliardë lekë më të ulta. Të dhënat zyrtare nga Ministria e Financave tregojnë se ecuria e të ardhurave buxhetore këtë vit shfaq 2 tendenca të ndryshme. Të ardhurat nga taksat e konsumit kanë rritje të dobët, ndërsa ato që mblidhen nga puna dhe fitimet e biznesit janë në trend të fortë pozitiv. Sipas të dhënave për periudhën janar-tetor, të hyrat nga tatimi të ardhurave personale u rritën me 14.5% krahasuar me vjet, ndërsa ato nga tatim fitimi i bizneseve u zgjeruan me 6.6%. Sipas Ministrisë së Financave, rritja e të ardhurave nga taksat e punës është rezultati i shtimit të punësimit, pasi më shumë njerëz kanë një punë dhe kontribuojnë duke paguar taksa në shtet, ndërsa ecuria e tatim fitimit tregon se fitimi i sipërmarrjeve ka shënuar rritje gjatë këtij viti. Por teksa taksat mbi të ardhurat kanë ecuri pozitive, ato mbi konsumin kanë një rritje më të ngadaltë. Të ardhurat nga TVSH-ja, burimi kryesor i buxhetit të shtetit, u rritën me vetëm 3.5% krahasuar me vjet, ndërsa ato nga akcizat madje ranë me 0.8%. Sipas Ministrisë së Financave, ecuria e dobët e taksave të konsumit është e lidhur me kursin e këmbimit, ku vetëm si pasojë e rënies së euros ndaj lekut, buxheti ka humbur mbi 7 miliardë lekë të ardhura. Në krahun e shpenzimeve, qeveria ka vijuar politikën e shtrënguar të konsolidimit fiskal. Shpenzimet e përgjithshme të buxhetit u rritën me vetëm 2.4% në terma vjetor, duke bërë që për 10 mujorin e këtij viti, arka e shtetit të rezultojë me suficit 1.4 miliardë lekë. Megjithatë, një pjesë e këtij suficiti është rezultati mos realizimit të investimeve publike, të cilat, edhe pse krahasuar me vjet janë rritur, në raport me planin e periudhës janë gati 10 miliardë lekë më pak. Shkatrimi i një ndërtimi 2 katësh për projektin e Unazës së re është shoqëruar me përplasje fizike mes banorëve dhe policisë. Ndërkohë deri më tani janë shkatruar 15 objekte. Më herët në zonën e Unazës, pronarët e 2 objekteve bashkëpunuan me bashkinë për të shkatruar ndërtimet e tyre. Për projektin e Unazës së re deri më tani janë shëmbur 15 ndërtesa.
Shumica prej tyre kanë qenë objekte banimi, si fillim janë duke u shëmbur ndërtesat informale. Ndodhemi në zonën 11 të Bashkisë së Tiranës, pranë sheshit Shqiponja. Edhe kjo zonë do të preket nga projekti i Unazës së re. Deri më tani në këtë zonë janë shëmbur 2 ndërtesa. Një e tillë ishte edhe zotit Bajram Nela, i cili në vitin 2005 aplikoi për proces legalizimi, një certifikat që nuk e mori kurrë. Një veprim të tillë ai në fillim e kundërshtoi, por gjithsesi ndërtesa u shkatërrua. Në 2005 e kam futur dhe mos më është bërë legalizimi, por sipas ligjit kam të drejtë ankimimi. Pra, e drejta e legalizimit tim vazhdon derisa gjykatat marrë vendim formës prerë. Pra, unë dje i kam nisë drejtorit përgjithshëm Artan Lames i kam nisë ankimimin. Pra, janë procedurë. Kur gjykatat marrë vendim formës prerë, objekti atëre është apo s'është proces legalizimi, ka të drejtë policia të vejë ta prishë apo shtej institucionet. Gjatë momentit të prishjes së ndërtesës dykatëshe, e cila shërbente si shtëpi dhe objekt shërbimi, nuk munguan dhe përplasjet me policinë. Më herët ishin shkatëruar 2 ndërtime në zonën e Astirit fare pranë vendit ku ndodhen protestat. Pronarët e ndërtesave bashkëpunuan me bashkinë për të larguar në mënyrë vullnetare mobilje dhe pajisjet e tjera e për t'i hapur rrugën e mjeteve të rënda. Dhe ndërkaq që protestat për banesat që do të shkatërrohen janë kthyer tashmë në aktivitetin kryesor të opozitës në vend këto ditët e fundit. Deputetët demokrat kanë ikur nga kuvendi dhe në mënyrë të organizuar gjenden në çdo protestë këtu në Tiranë. Presim pak derisa kronika të jetë gati. E ndjekim. Po ju i njoftua që do i prishni shtëpiat këtyre? A njoftum ne? Është ora 3 dhe u ndodhëm në zonën e bregut të Lumit, aty ku banorët kanë bllokuar rrugën në shenjë proteste për shkak të mungesës së dëmshpërblimeve për prishjen e banesave të tyre nga ndërtimi i bulevardit të ri. Në këto protestë, ashtu si edhe në të tjera, ka një prezencë të deputetëve demokratë dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Prezenca opozitarëve i ka dhënë një hon mediatike e protestave të banorëve, ndërsa nuk kanë munguar as deklaratat politike nga ana e tyre. Unë dhe kolegët e mi të Partisë Demokratike do jemi në mbrojtje të tyre, do jemi në mbrojtje të pronës. Protesta banorëve të Shkozës nuk nisi pa mbërritur më parë deputet të Partisë Demokratike. Në protestën e sotme nuk vëren forcat policie, ndërkohë deputetët demokrat përgjatë gjithë protestës po qëndrojnë në mbështetje të banorëve. Prej ditësh, banorët e Astirit protestojnë sipas stilit francez, me elek portokalli. Her pas here protestës së tyre ju bashkohet edhe lideri i opozitës, i cili mungoi këtë të martë, por në protestë u burej prezenca e deputetëve të tjerë demokratë. Kanë arritur të sensibilizojnë jo vetëm të pjesë të Tiranës, por gjithë Tiranën. Jashtë parlamentit për shkak të bojkotit opozita ka mbështetur banorët, të cilët protestojnë kundër shembjes së banesave të tyre, herë me deklarata politike, e herë vetëm me mbështetje fizike. Deputetë të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim shfaqen në çdo vatër proteste. Duket se opozita proteston reagimin qytetar, para se të marrë një vendim të cilin e pret, djegjen apo jo të mandateve. Zyra e hipotekës dhe legalizimeve pas një shkurti do të funksionojë si një e vetme. Një ligj i vetëm është në kuvend dhe parashikon zgjidhjen për kthimin e pronave, legalizimet e ndërtimeve, tokat e 7501-shit dhe regjistrimin e të gjitha pronave. Nga 4.4 milion prona, 2.5 milion janë me probleme në regjistrim. Nga një shkurti 2019, zyrat e hipotekës, legalizimeve, kthimet të pronave do të bashkohen në një institucion të vetëm që është Agjencia Shtetërore e Kadastrës.
Paralelisht, qeveria ka dërguar në kuvend një tjetër projekt ligj që merret me trajtimin e proceseve që lidhen me kthimin e pronave, legalizimin e ndërtimeve pa leje, tokat e shpërndara me ligjin 7501 dhe inventarizimin e pronave shtetërore. Ndërkohë, Agjencia e Kadastrës do të jetë e organizuar në nivel qendror dhe lokal. Legislacioni i ri i përmbledh të gjitha këto procese në një ligj të vetëm. Besoj që i pari do të jetë që do të mbyllet procesi i legalizimeve dhe i fundit në kohë që do të mbyllet është procesi i trajtimit pronës, sepse ai është vetë ligji i trajtimit pronës e parashikon me afat 10 vjeçar. Nga viti 1994, Shqipëria rezulton me 4.4 milion pasuri të paluajtshme, nga të cilat rreth 3.8 milion janë të regjistruara. Rreth 600.000 pasuri të tjera janë të paregjistruara, por përsëri një pjesë e mirë e pronave është me probleme. Rezulton që rreth 2.5 milion e pasurive të regjistruara janë me probleme, që do të thotë minimalisht duhen azhurnuar, përmirësuar, maksimalisht duhen bërë nga fillimi. Drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës emërohet dhe shkarkohet nga kryeministri. Fillimisht ky institucion do të ketë mbështetje buxhetore, gradualisht më pas do të kalojë me vetfinancim duke shfrytzuar tarifat e shërbimit. Pikat e basteve po zhvendosen drejt Kosovës dhe Maqedonisë. Menaxherët e disa prej këtyre pikave në Korçë po i mbyllin ato duke transferuar bazën materiale jashtë Shqipërisë. Ndjekim Dhoriela Çule. Ditët e para të muajit dhjetor janë shoqëruar edhe me mbyllje në mas të pikave të basteve sportive të cilat operonin në qytetin e Korçës. Mbi 50% e tyre kanë mbyllur qepenat dhe dyert duke transferuar bazën materiale drejt qendrës, ndërkohë që menaxherët e këtyre pikave jashtë kameras pohojnë se do të zhvendosin aktivitetin drejt Kosovës dhe Maqedonisë, ku ligji nuk e ndalon që ata të operojnë. Nga ana tjetër, kazinot janë duke vazhduar normalisht aktivitetin e tyre duke shfrytzuar kështu edhe javët e fundit për të punuar deri në 31 dhjetor. Në Korçë, komuniteti kërkonte prej kohësh largimin e lojrave të fatit dhe basteve sportive, duke i konsideruar këto aktivitete si fajtore për një seri problemesh sociale, që nga humbja e parave e deri tek divorcet. Frekuencat e lira nga fikja e antenave televizive duhet ishin shitur tashmë operatorëve që duan të fuqizojnë shërbimin 4G. Por Ankandi ka dështuar disa herë dhe sipas autoriteteve, arsyeja është se shtyrjen e kanë kërkuar vetë operatorët televiziv. Autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare thotë se kanë qenë vetë operatorët që kanë kërkuar shtyrjen e Ankandit për 3 licencat që do të rrisin fuqinë e internetit 4G. Sipas drejtorit të autorizimeve në Akep Jetmir Braha, në shitje për 15 vjet, kanë dalë të drejtat e përdorimit të brezit të frekuencave 800 MHz. Zyrtarisht është njoftuar se ky brez është liruar tashmë nga transmetimet e televizioneve, ndërkohë nuk ka kufizime se kush merr pjesë në garë. Këto të drejta janë 3, për shkak sepse vetë brezi është i kufizuar për të dhënë vetëm 3 të drejta. Ndërkohë që pjesëmarrja është e lirë, nuk ka kufizime si për operator vendas si për operator të huaj, pasi tenderi është i hapur ndërkombëtar. Ndërkohë jemi edhe në një moment tjetër që është shtyrë kjo procedurë për në datën 7 shkurt të vitit 2019. Dhe kjo ka ardhur kryesisht me kërkesë të operatorëve, por edhe për disa ndryshime në vetë dokumentin e tenderit. Sipas Akep, këto frekuenca janë një mundësi e mirë për operatorët që duan të ofrojnë shërbime interneti 4G me cilësi të lartë për qytetarët. E para është mbulimi. Do të kemi një mbulim shumë më të mirë në brezin e frekuencave 800 MHz, pra e thonë në gjuhën e thjesht do kemi një sinjal më të mirë dhe më të fortë, dhe e dyta është që shpejtësia e transferimit të dhënave, pra edhe shpejtësia aksesimit në internet nga aparatet rritet ndjeshëm, domethënë me 3 fishin asaj që është aktualisht. Ankandi për rritjen e kapaciteteve 4G u shty nga 3 dhjetori në 7 shkurt të vitit të ardhshëm. Studentët e arkitekturës kanë protestuar duke nënshkruar edhe një peticion. Ata kundërshtojnë pagesat që duhet të bëjnë, vendimet për të cilat janë dhënë në mënyrë të beftë ditët e fundit. Ndjekim Kristi Gongon. Sot studentët të bashkuar për shkollim me dignitet. Disa vendime të papritura janë bërë shkak që studentët e Fakultetit të Arkitekturës dhe Urbanistikët, si dhe studentët e Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit, të bojkotojnë mësimin dhe të dalin të protestojnë para fakultetit. Nuk paguaj korruptimin, kompromisin dhe mashtrimin.
Arsyeja e parë ishte pagesa për çdo kreditë nga 6.700 vjetra. Arsyeja e dytë është njoftimi shumë i papritur për pagesën e shkollës, e cila duhet bëj brenda datës 15, ndërkohë që ne s'kemi as javë që kemi marrë vesh, data 15 erdhi. Dhe arsyeja e tretë ishte domethënë që të krijohet mundësia e kësaj pagese nëpërmjet këstave. Brenda 2 orëve, studentët e Politeknikut mblodhën 900 firma në një peticion kundër 3 vendimeve të padrejta, sipas tyre, si dhe shpenzimet mujore të një studenti të arkitekturës, veç tarifës vjetore të shkollimit janë të shumta. Në çdo lëndë neve bëjmë konsultime. Këto konsultime ne do i printojmë dhe ja tregojmë pedagogët për katës lëndës. Këto konsultime bëjnë lek, çdo mjet bëjnë lek. Një las bën 50 lekë të reja. Për mjetet i kushtojnë 100.000 lekë besoj po mua. Sipas VKM-s të datës 21 maj 2018, të gjithë studentët që ndjekin studimet në institucionet publike të arsimit të lartë janë të detyruar të nënshtrojnë tarifës së shkollimit për kreditet në lëndët përsëritëse, teksa vijojnë studimet në vitin pasardhës. Pra nga kjo pikë, studentët preken në muajin janar, teksa fillon sezoni i provimeve. Tu i bëj thirrje dhe të gjithë universiteteve të Tiranës të shkojnë dhe të pyesin në zyrat e financës, sepse ky vendim për tarifimin e krediteve për provimet e mbartura nuk është aplikuar vetëm për Universitetin e Politeknikut. Ndërkohë që pagesa e tarifës vjetore, si rregull i miratuar nga Bordi i Universitetit Politeknik të Tiranës, është deri në përfundim të semestrit të parë. Çdo vit 3.000 vajza në Shqipëri nuk ndjekin mësimet në shkollë të mesme. Ato e mbyllin arsimimin e tyre me shkollën 9-vjeçare, e shpesh e braktisin edhe atë, për arsye që nga mungesa e kushteve me shkollat që ndodhen larg banesave deri tek martesat në moshë të vogël. Përqëndrimi i shkollave të mesme në zona urbane ose një shkollë mbulon disa fshatra ka bërë që shpesh të rinj të braktisin arsimin e mesëm dhe të mjaftohen me vetëm 9 klasë në këtë zona. Më të diskriminuara në këtë pikë duket se janë vajzat, pasi çdo vit 3.000 vajza braktisin arsimin e mesëm. Shikojmë që 3.000 vajza që mbarojnë 9-vjeçaren nuk shkojnë në shkollë të mesme, që do thotë arsimimi i tyre mbaron që në moshën 14 ose 15 vjeç. Shumë shkolla në vendin tonë kanë tualete të përbashkëta për djemt dhe vajzat, dhe kjo është një ndër arsyet se pse prindi nuk lejon vajzat të frekuentojnë shkollën e mesme në zona rurale, ndërkohë që Azizaj renditet dhe arsye të tjera. Mbase në gjithë zona rurale nuk ka gjimnaze, vajzat do duhet që të udhtojnë drejt një gjimnaze deri një qyteti dhe automatikisht udhtimi për vajza kthehen një çështje të sigurisë fizike dhe sigurisë personale, e cila përsëri çon disa pikpyetje që ka të bëjë me çështjen e integritetit të vajzave, pra si arrin shteti shqiptar, bashkitë së mos, të krijojnë mjedise të sigurta ose transport të sigurt për vajza për të vajtur në qytet për të aksesuar arsimin. Ndryshe nga djemtë të cilët kërkojnë të arsimohen me shpresën për të gjetur një punë, edhe pse arsimi në Shqipëri nuk përputhet me tregun e punës, vajzat në zona rurale, pasi arrin një moshë të caktuar, kanë prioritet martesën dhe jo arsimin. Për vajzat vazhdon të jetë midis moshës 16 dhe 19 vjeç. Pra nëse marrim të dhënat statistikore martesave, shikojmë që mosha mesatare e vajzave për martesën është ende shumë e hershme krahasuar me djemt. Djemt preferohet që të jenë në një punë, pra të kenë siguruar të ardhura para se ata të martohen, ndërkohë që për vajzat nuk është çështja të ardhurave. Të arsimuar ose jo, pamundësia për të gjetur punë i ka detyruar të rinj të emigrojnë drejt BE-s, qoftë duke u martuar herët me shqiptar që jetojnë jashtë, apo qoftë për të gjetur një punë për të jetuar në rastin e djemve. Sipas statistikave, afro 80% të rinjve kërkojnë të emigrojnë. Në gjykatën e Tiranës po zhvillohet gjyqi për çështjen e Toyota Yaris me miliona euro në bagazh. Gjyqi nuk është për autorët, por për deklaratat politike që erdhën pas ndalimit. Tauland Balla ka akuzuar Lulzim Bashën për shpifje, ndërsa avokatët e këtij të fundit kanë sjellë si provë në gjykat vetë padinë e deputetit socialist. Procesi gjyqësor për padin që deputeti socialist Tauland Balla ka bërë ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha për shpifje në lidhje me 3.4 milion euro që u gjetën në disa autovetura Toyota nga një gjyq që duhet të shqyrtoj faktet, është kthyer në një gjyq loj fjalësh. Mbrojtja e avokatëve të zotit Basha se denoncimi në parlament rezultoi vërtet dhe se vetë zoti Balla në kallëzimin që ka bërë në prokurori për nxjerrje të sekretit shtetror ka deklaruar se Bashës me siguri ja kanë dhënë informacionin njerëz që janë marrë me hetimin, ka sjellë dhe reagimin e Tauland Ballës në seancën e kësaj të martë. Pala e akuzuar sjell si vetëm dokument mbrojtës kallëzimin tim tam prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Kështu i bie që zoti Basha i pas kam treguar unë për veten time. Nuk tham që
Zoti Basha ka marrë dieni për informacion që ka përhapur nga kallëzimi i zotit Balla. Ne thamë që vetë i kallëzuari, dhe kjo është prova, pranon që burimi i informacionit i zotit Basha ka qenë një burim i besueshëm. Ndërkohë dhe pyeti së gjyqtarit të çështjes Gert Hoxhës se kush ja ka dhënë informacionin kryetarit të Partisë Demokratike, që e dinte se do të vinin disa autovetura ku ishin fshehur miliona euro, avokatët e Bashës janë përgjigjur vetëm me faktin që kanë qenë disa burime të besueshme, por pa i treguar ato. Seanca e radhës është caktuar pas 2 javësh, ku pritet të deklarohet dhe përfundimi i shqyrtimit gjyqësor. Në 3 vite, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka në hetim 25 raste të zhdukjeve apo rrëmbimeve të personave të ndryshëm. Siç raporton gazetarja Anila Hoxha, ngjarjet lidhen me kriminalitetin. Për 4 vitet e fundit, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka hetuar rrëmbimin e 25 personave të zhdukur në mënyrë të çuditshme dhe pas një gjurmë. Dosjet janë referuar nga prokurorit e rretheve, pas elementeve shtesë, dëshmive dhe këqyrjes së mjaft kamerave, që i ka bindur hetuesit se njerëzit për të cilët nuk kishte asnjë gjurmë ishin rrëmbyer nga të tjerë. Rrëmbimi i 25 personave nga 2015 në 2018 ju konfirmua Top Channel pas interesimit pranë prokurorit të medias. Kulmi i rrëmbimeve është shënuar në vitin 2015, në të cilin janë denoncuar dhe hetuar 15 dosje. Mes tyre më e rënda ishte ajo e zhdukjes së Enver Stafukës. I zhdukuri ishte i dyshuari kryesor si njeriu që kishte grabitur automjetin, nga ku u qullua për vdekje komisari Dritan Lamaj. Por çështja që u kthye edhe në objekt gjykimi është rrëmbimi i Ridvan Lamajt në mes të Sarandës dhe në mes të ditës, ngjarje për të cilën u hetuan 3 persona. Për këtë krim, në fakt prokuroria ka dyshime se i zhdukuri ishte përdorur nga trafikantët për të transportuar drogë drejt Greqisë. Në vitin 2016, Krimet e Rënda kanë regjistruar procedimin për 4 rrëmbime dhe 2 vitet e fundit për 6 rrëmbime. Në vend të parë qëndrojnë rrëmbimet në qytetin e Vlorës, për disa prej të cilave janë transferuar hetimet e mëtejshme në Tiranë, si për zhdukjen e Leonard Mehmetit, Adriano Jahajt dhe Arisel Mazes. Por ndërkohë në prokurorinë e Krimeve të Rënda janë në hetim edhe 2 rrëmbime në Shkodër dhe një tjetër në Tiranë. Në faqen e Interpolit në këndin e të zhdukurve, Shqipëria ka të shpallur fotografitë e 145 personave të humbur, për fatin e të cilëve prej dekadash nuk dihet asgjë. Që nga Lorenz Kaca i zhdukur në 1991 në moshën 13 vjeçare, por edhe fëmijë të tjerë si Endri dhe Eva Dumani të rrëmbyer nga jati e të dërguar në Siri, deri tek të rinj që thanë se po largohen në emigracion, apo vajza që ikën befas nga shtëpia. Por vitet e fundit zhdukjet kanë marrë karakter më të sofistikuar, sepse njëri ndër ta ishte dëshmitar në një krim, sepse disa të tjerë u gjetën nga pala kundërshtare përpara se t'i gjende shteti, apo sepse pazaret e drogës janë prishur. Dhe nëse autoritetet nuk do të gjejnë se çfarë ndodhi me këta të zhdukur, të paktën kuptohet diçka se cili është portreti i krimit organizuar. Për Top Channel, Anila Hoxha. Tanja Fajon, eurodeputetja reportere për çështjen e liberalizimit të vizave, tha se Kosova e meriton heqjen e tyre. Ajo është shprehur e zgënjur nga mungesa e vullnetit për liberalizim, ndërsa 22 eurodeputet me anë të një letre kërkojnë që të mos varritet më vendimi për Kosovën dhe vizat të hiqen. Një grup prej 22 deputetësh të Parlamentit Evropian kërkuan që Kosovës të jepet liberalizimi i vizave pa shtyrje. Përmes një letre drejtuar Këshillit Evropian Donald Tuskut dhe presidencës austriake të BE-s, ligjvënësit thonë se liberalizimi i vizave do të përmirësonte qëndrueshmërinë dhe do të afrojë Kosovën me bllokun. Duke theksuar se ajo është i vetmi vend i papërfshirë në këtë regjim, deputetët shkruajnë se kjo krijon një ndjenjë izolimi, e cila ndikon në jetën e përditshme të qytetarëve kosovar. Në letër përmendet fakti që Komisioni Evropian që në 18 korrik e ka pohuar se Kosova i ka përmbushur kriteret për përfshirje në këtë regjim dhe Parlamenti Evropian me shumicë votash në 13 shtator mbështeti liberalizimin e vizave për qytetarët e saj. Në Kosovë kishte shpresë se këtë muaj Këshilli i Ministrave i BE-s do ta diskutonte çështjen në takimin e 6 dhe 7 dhjetorit, por ajo nuk u përfshi në agjendë dhe kjo u konfirmua edhe gjatë vizitës së komisionerit të zgjerimit Johannes Hahn në Prishtinë të hënën. Raportuesja e Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave Tanja Fajon deklaroi në Bruksel se qytetarët e Kosovës e meritojnë liberalizimin sepse Prishtina i ka përmbushur kushtet e vendosura. Ajo specifikoi Gjermaninë dhe Francën si 2 vende kyçe ku procesi i liberalizimit është bllokuar.
Protestuesit me jelek të verdh në Francë fituan betejën me qeverinë. Kryeministri francez pezulloi për 6 muaj taksën e re mbi naftën. Për disa ditë të tëra, Parisi është kthyer në një shesh beteje mes protestuesve që kërkonin mosrritjen e çmimit të naftës dhe policisë.